Andaj, do të ftojmë mysafirën tonë të nderuar pa humbur kohë. Ajo është Angjulli vet, një artiste e madhe, skene, filmi, një artiste mbar shqiptare. E kishim pritur ka herë që të na vijë këtu në Odeon, me zërin e saj, prezencën e saj, paraqitjen e saj fantastike, e njerëzore. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, do të ftojmë të madhen e skenës shqiptare, Leze Qena! Edhe na lumet nga që kemi ty, kështu ta kemi këndur kongën. Pa ju nuk isha qena sun. Sigurisht. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Është bukur që të kemi këtu. Faleminderit. Bile, unë ju thash, prezentoj një angjull. Në realitet, tani për tani jam para një angjulli. Unë angjull? Angjull. Angjulli dhe. Kupet. Shqiptar. Do të flasim bashkë, kemi kohë. Do të falenderojmë nga zemra publikun e gjërë që na ka prit me gjithë ovacione, bashkë me këngën tonë. Leze, moj angjull, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, angjull, në shto të ashtë jo me angjull, dhe në pleç një njëri botë dhe angjull, po, kur kam qenë edhe fmi, më thëshin dreq. Po, e? Po, se... Se ke qenë... Kom qenë qashtu. Energjike, levizhme. Jo pak, po e kom pas një doj që gjdo vjetë kër shkojsh atë doj, më thëke, e më jegjer, me ma dhe vjetë se si vjetë. Shkojsh atë ju parasysh ati, se s'lish nga gjo pa bo, edhe kish nga lirit ma dhe prej ti edhe, kështu që mas i kom marë, thë kom njësë më bëhenë. Ha, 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 ha. Atë ka shëndru, kur je rritë pas taj dashuria atë ka bo angjull, se thojnë dashuria i fisnikron njerëzit, i bon angjull. Po, atëre unë s'kam ditë që ka dashuria më kënë vogël, që më dhe tash, që që madhe veç. Tash. I e shumë e madhe në botën artistike. Tash e thmitë sa grima, po njësin dashni mërë vlo. Për shofin e për televizion gjithë shka. Për shofin televizor, kështu për para veç... Në iPhone, gjithë ditën fëmijët sa grima, unë mu për më dhimen. Në Facebook, të i shkru në një tjetërish. Po, për qështu, kanë mu bo, mu deformu. Tu qatirat. E qështu që, unë e di, e kom nipin, dy fish bot, selë shonë prej dore. Nipi sa vjeti ka? Dy. Dy vjetë, dhe shonë prej dore? Dy vjetë, po. Lod, lojrat. Lojrat e gjithë shka dhe Aj, tëp, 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 ma fret, unë është di. E fret motrën, a? Unë është di. Mirë, më ke të regu diqka, kur po delë në i zogë në televizion, që apo thot? Njëre, në ka po në ndekë të zogë, në pithën në nëzët. Ma më shka është që kja? Tha zogu. Zogu të nësë! Ta shtetë që e zëgjë kujton që në këjtë zëgjë të tunës. Mirë, mirë, thurën legenda për shumë qka, nasi i vjenë të dy vjeti kemi thurë legenda zogut, pa fundë. A një dhe... Mirë, Leze, një jetë e tonë në teater, në filme, në skene, ku është Lezja sot? Përvesh këtu, në dojon që je ullun dhe po duke shumë mirë. Unë e jëmë bashkë që tu, prej që ja kom njësë që tu kometë. Në skene? 60 vjetë. Punë pëndër prej. Mu po më duke që henës ja kom njësë. Zonja 50 vjeqare, 25 vjeqare, 60 vjetë punë. 60 vjetë punë. Mos i ke përzije? Jo, heqë, baba. 60 vjetë punë i bërë. 60 vjetë punë si vjetë. Në skenë. Kur ja ke fillu për herë të parë? E 54 shimë. 1954. Sa vjeqare ishtë atërë?
19. Për mos me zbulu sa i ke sot. 19. 19 prapa, a? A, mirë shumë. 79, a? A di, me nëzi për presë me kalu dhe ky vjetë që që shpejt për kalon, mi botë të dhëtë, më këqyra po më rrinë me i botë të dhëtë. Ja, pa tjetër. O, do t'jemi bashkë edhe me 100. Qëfar ka qenë dhe qëfar është teatri për ty? Teatri për mu është jetë. Jetë pa cilën duke të s'kësha mujtë me jetu. E cilit jetë i ke dhënë? Një jetë e tërë. Një jetë e tërë. 60 vjetë. 60 vjetë në teatrë, e në film, e në komedi. Ku jeni ma mirë? Ku jem një ma mirë? Dramën e du, mirë po komedin, kom qef me luj se ishti me qesh njerëzit. Për mu ajo është diqka, se unë kom qef vetë me qesh. E kur shtin dikush me qesh, unë më duke që i relaksona. Edhe me qenë e smutë, shnoshna. Dhe tërë jetën keni busjesh, tu busjesh keni mbetë tërë jetën e rejë. Tërë jetën kom busjesh, edhe kur si jem kon mirë, edhe kur jem kon idhnushëm, edhe gëzushëm o djetë, une vetëm kom qeshë. Bile njerë më patë pytë, një njeri tha, po, zotën, apo më kalëzën dhe qka? Tha shpumre, tha, a qatë shumë bre, dënë qatë që votën, që kur së të kom po, më rëllë veç të që është kra për kra, thash, am ki po që ashtu apu? Thash, veloj, unë edhe kur jo mi dhënushëm me të, ja që s'krajnë edhe kishë. Edhe dëstrimin edhe hidrimin e shprejnë në busjeshje. E në shpi nuk flasë një. Mirë, nëse të kara, ose të bjenë me nda, teatrin, filmin, komendin, ku shë zë, fa drama e zënë venin e para? Teatrin se nëroj me kërgjë. Teatrin me azë. Me azë. Drasat e teatrit. Po. Ashtë mira janë? Shumë. Dukën të erë ta kur shkojnë, kur vinë në shfaqje, kështu erë duke të... Erë të une e di gjdo dë rast, ku e ka atë njën ose një baski, krejt e di, edhe më shëllë i sytë. Me bom ju hupë, diska në teatr, këtu në teatrin komtarë, të jau gjenë, pa problem. Po, vëlla jau gjenë, me herë, me herë, me herë, me herë, ta haza. Po e morë gjëtë me tardë, po që shë e ke morë thëm ke thirë muë? Ja të këmë thirë? Po kurë më thire? Po kurë e rëdha të shpia, thanë valla u shku të dojtë, së këthejhet edhe njo. U shku të gjyshja. Lidhe që shë kamë. Mirë që shjebi. E një mirë atë do në atë lotë. Shka bosh ka ka rikë me pëdrëma e uci pa keme të kodese të dhije. Po që shi e ljeze? A je mje? A po më s'pode mu plak? Una, s'po kom vak. A? Vak. Se ka përre në shëm? E gjoka. O të hozëm. O me kitë ljezin në konë të atër bashk. Të atër, adil, s'u konë heq? Një të këna marue. Të atër, a shashtë të gjallë. A shashtë zotin po se po unë pak që që... Po që shi e me ljeze? Që? O, masha zotin e re, që s'po më i dalojnë, masha Allah, s'po më i dalojnë piktoj që i këtë. O, kur pisho këtë që i ka pëspëdin këtë me jetu, Elieze, kalë zëjo. Masha zotin nuk pëdin me jetu, në 3 vetë, dilni më në mësë rinë shpi, ani dëpëm, ani dëpëm sujna. U, qyqe, e vëlezi, Elieze. Ma 70, jo, sobon, mas 125 vjetë u pom, a këtët, na po, u 1432 të në patën po në misjen, kënë kukon, qërë që po ma, shnet, shnet. Po, po, na ju e dikë, i, ha, jo qërë, po të ljumë qërë njëri mi. E di që leze edhe uj nuk përdorë shumë. Jo. Se leze, qapin, zakënisht? Zakënisht, une jam rritë me qumshtë. Ljups? Marë të ljopë, se të dhive. Dhive atë mirë. Dhe dhe dhine e kjellë ma kalaj, se s'ki nevoj me mjellë heqve që në dhinshtu. Ja, lirë nga më gëmë, po, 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 sa vami në gëmë. Ja, e me dhine, e vjerë në lusterë. Ja. Unë salën, që atë shokë, që shumë t'i t'ka. Kupe, kupe din t'i që une i kom si dhitë. A? I kom si dhë vetë dhitë. Ani kupe dhe pëjnë arritë, mori, po. Se nëse ke, adi pëses për plakët mi hirja, e shika jame? Që shtu i ja ku më dhonë receptin, se shumica këntarve se din shkojnë në operacionat, se në papër operacionat, pa kur gjimi hirja, që shtu i me tomel dhvite, me tomel dhvite, vesh ke përdor edhe tomel t'lejlekut. Aaaa! A ti ke përdor, ha?
Njeve që në kalum njerën i pikën patro që të njerën Në shku të hundë Na, grepë këm pas, o mejti së da sojtite Po, a? Po, a lezë A në lezë këve të lira përrin që atë në qatë ka fiqin kurina bashkë gjitha Po I lira sa qatë që është pak kira Po, po Në cilën ka fiqin e dio? Në cilën ka fiqin? Në punja me zbuluar se kreqë të ta më ansej për vin Ja, po, ma dhe Ja, ma mirë, më se zbulo E ka që përsh në herën 74 në të gjanja Po, a E thjeshe lezen, hajde pina kafe për kur je ull, kepi kafe, fëlle, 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 që të të kallim e lezen, e sot ullesh ja rasin në vajles, me nërë kam rrit një kafe dhe vajlesi që shesht, tre dysha pastashe, me një herë, qështë, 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 e kum rrit djallin i dite, papuqe kum rrit. Pse? Për shkova thash, hajde dal me djallin tja, qështë një kafe edhe tri pak, Ma zimur e taj pëm kushtën sa onë sa të nozat, ke pilu qështë, të shkruat, të shkruat, të shkruat, i kom hipa puqe bëmën, me që atash kamarira shankistave krejt. Të bëgë mirë paske. Leze, me dëshiren matë modhe, me najtë, me ty dhe në saba, se kësë për kalzon, po jem të ilo dhe t'je shandur se i maqinë nuk kaprish, e për shkaj t'iloj, e t'i resin shpitone. Kusht pihe shuka në herë? A të vitë si mëjë? Një, se veshë të në branshme, kam jo, se ca lihit, ja? Rete se jo, valohi, ja? A po të hupin ato ca lihit, branshme të në herë? A po të hupin ikon? O, na, im një një, dhe që akum lotë branshme ishim pa hi. Po? Kër i morën aftë, mi të vogël s'kina i mura, që do ca lihit nuk janë! Ishin mjetë që kash dhe pijama, që kash? Me kukla ca lihit nuk lunë, nuk disha ka merdhen! Gjalli u rritë, Nesë, në rëni kom qika që nuk ka morë, në rëni kom së të një ti, që në mërë krejt kom të njo minjo, në rëni mërë në rëni kapak. Qito kjena nga dursi. A përse? Si jeni? Nga jeni? A, sa vëkëri? Dje dhe përshkoj, anë ndjeri qëmë që ke orë? Najtë të brëmë pak. A? Najtë të brëmë pak. Valoj nuk kem një dhe pëshpine. Për kalzeve që gjallim tha orë lezja, se për mahmutin e shyretin s'të sharkur. Për kalzeve drejt, po asa me tha apet ma përshina ti e hup krejt. Për kalzeve, për që, qatë Facebook se ki halon? Jo, une kom për, nuk e përdori, une përdori. Po, anë janë, aka na i kujtë e përdori me porel që javë. Me porel, ka 5 euro ta përdori dikush tjetër. Leze, këtër që tu se ka ke halë. Nakën e mirë, e ka lëf mire shimi për mira. Ale, glamur! E ti, apo në erë qatë Facebook, shtu? Facebookën për Sofia Underline Pikën Salihi. Salihi, mirë. Ani, se të shkryjnë pak. Që e këm një fotografi në Berlin me Salihi. A në Berlin? Në Berlin me Salihi në skuter. Në skuter? Në skuter, a e koha të kapushin nëse kam në këm kështë. Ha? Më shkallë të për fotografi që në punë e horë. Ja, hajtë, a shu se lirë. Hajtë e shumë po buka. Hajtë e shumë po buka, e. A u bon, e. Ja, i ma pilon dulë. Hajtë, hajtë me hongën e poskatë. Qa do t'i dëshiroje teatrit sot? Do t'ja dëshiroje gjithat mirat edhe me përparu ma te përse sa ka qenë. Qa do t'i dëshiroje auditorit tënë, adhuru si tënë sot? Që t'ken, ken me adhuru akoma edhe tjerë. E di që ka të dëshirojmë në aty, jetë akoma shumë të gjatë, e të lumëtur, e që të naluash, e të nasilish, gazë, egzime me prezentën tonë, me fjallën tonë, si gjithërë. Kalë njërë shumë. Leze qena, ishte kjo e tëra, qëfar kishim planifikuar për sonte, shumë falinderit që ishe sonte me ne. Kalë njënit edhe juve, edhe shikuzve. Shumë shumë falinderit. Gjithë auditorit të dohet të duar të roket pa fund. Leze qena. Stojnë basë.